Në daljen e tij për media, këtë të mërkur kreu i partisë së Lirisë Ilir Meta, deklaroi se vlerësimi i euros vjen si shkak i krizës së provokuar nga flukset e parave të pista. Meta madje shtoi se nëse nuk merre masa për ndërhyrjen e treg, eksportet shqiptare do të fundosen. Fatkeqësisht, konsumatori shqiptar nuk ka përfituar nga zhvlerësimi i euros, por kanë përfituar vetëm qeveria dhe një grup importuesish, të cilët po falimentojnë ekonominë vendase dhe po zhvatin xhepat e shpuar të qytetarëve shqiptar me çmime edhe më të larta të mallrave të importit. I pyetur se nëse do të ketë bashkëpunim mes Partisë së Lirisë dhe kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, Meta i prerë tha: "Kështu që cili do që bashkëpunon në çdo lloj forme dhe mënyre me qeverinë për t'i shërbyer asaj si një zgjatim i saj në kampin opozitar apo për të bërë opozitën e opozitës së vërtetë dhe reale, ka bërë zgjedhjen e tij."